Mundësia për të ofruar turizëm të qëndrueshëm, fal kushteve klimatike dhe vlerave që mbartë, bëjnë që Durrësi të tërheq vëmendjen e investitorëve në fushën e pasurive të paluajtshme. Zonat pranë qendrës së qytetit, zonat pranë Bregdetit, janë më të preferuarat sot për blerje. Artjon Bajramaj, konsulent në fushën e pasurive të paluajtshme, thotë se kërkesat po vinë në rritje, gjë e cila ka bërë të ketë një rritje të çmimesh, ndaj duhet të tregohet kujdes sipas tij. Sektori real estate-it ka patur rritje në qytetin e Durrësit, është pozitive si për ekonominë e qytetit, si edhe për qytetarët dhe për individet që kanë bërë transaksione në këtë periudhë. Duhet të thonë që ka patur një rritje të përgjithshme të çmimeve, por është një mesaj që do doja të transmitoja, është pjesa që rritja duhet jetë e kujdesme, nuk duhet jetë e çfrenuar, sepse kjo rritje e çmime shka ndikuar edhe kërkesën, dhe të huajt kanë filluar që të jenë pak më të ndjeshëm dhe rritjes të çmimeve, dhe ndoshta të shikojnë edhe opcionet tjera për të investuar, jo vetëm në Durrës, apo Vlorë, apo Tiranë, që janë qytetet kryesore që po investojnë, po ndoshta edhe jashtë Shqipërisë. Dhe ne duhet kemi parasysh që konkurentët tanë kryesorë janë vënde si Kroacia, si Italia, si Greqia, Malizi, ndoshta dhe Spanja. Momentalisht ne nuk arrim të ofrojmë një të nësisi që ofrojmë këto vënde, për rjelloj njëra më e mirë që ne kemi kompetitiv është që e para të kemi çmime më të mira, po e dyta është pjesa që të ofrojmë produkt më të mirë. Si pas Bajramaj, sot po vlerësohen të gjitha opcionet dhe ka ardhur momenti që vetë familjarët të ofrojnë kushte sa më të mira të pronave të tyre. Por gjithashtu edhe në bashkëpunim me institucionin e bashkisë të investojnë më shumë për lyerjen e pallateve, si nga brenda, si nga jashtë, për mbajtjen e pallateve pastër, për mirëmbajtjen e ashensoreve dhe gjithë ambienteve të përbashkëta, ndoshta oborrët. Duke rregulluar këto pjesë, normalisht që cilësia e pallateve do jetë më e mirë dhe çmimet do jenë më të mira. Sipas tij, ndërsa kërkesat po rriten, duhet treguar mjaft kujdes me shërbimet e ofruara, pasi në këtë fush ka shumë për të bërë. Gjithashtu është institucioni bashkisë që duhet të ndërhyjë akoma më tepër tek pjesa e ambienteve të përbashkëta, tek pjesa e rrugëve. Pastrimi duhet bëhet edhe më mirë. Rrugicat e lagjeve jemi në vitin 2024 dhe ka shumë problematika, ka akoma rrugica të parregulluara, ka të pandriçuara. Kështu që është diçka që duhet rregullohet patjetër, se ka të bëjë me qytetin ton, ka të bëjë me imazhin ton, ka të bëjë me atë çfarë ne paraqesim për pushuesit e huaj edhe shqiptar për vendin ton. Gjithashtu është një problematikë shumë e madhe që është pjesa e transportit publik. Shumica tuajve që vijnë këtu nuk kanë automjete për të lëvizur gjatë sezonit veror, kështu që i drejtohen transportit publik. Cilësia që ofrohet momentalisht është një cilësi ndoshta mesatare, ndoshta nën mesatare, dhe është sërisht përgjegjësi institucioneve që të ndërhyjnë për të arritur këtë cilësi në mënyrë që sezoni veror të kalojë sa më mirë për gjithë, edhe të jetë sa më i suksesshëm dhe më i mbarë për bizneset dhe qytetarët. Mes dilemave për të blerë një pronë në Bregdet, por edhe në një qytet që ka mundësi turizmi të qëndrueshëm, Bajramaj foli edhe për më të interesuarit. Momentalisht të huajt që po vinë në Shqipëri, po flasë për komunitetin nga Ukraina, nga Bielorusia, Polonia, Hungaria, Italia, vënde që ne kemi klientel më të zhvilluar, ka një kërkes të lartë për blerje apartamentesh, por duke qënë se arritur qmimet, ata kanë filluar që të shikojnë edhe opcionet e mares apartamenteve me qëra, ose edhe të drejtojnë dhe të shkojnë në zona më të larkëta se sa pran pjesës së qendrës qytetit ose pranë Bregdetit. Kështu që për të marrë opsione më të mira, kërkesa që po bëjnë këto tuajt janë apartamente që të jenë deri në 1 km nga Bregdeti, në mënyrë që të aksesojnë sa më lehtë edhe të kenë çmime sa më të mira. Nëse nuk arrin të futen tek pjesa e blerjeve, po kalojnë tek pjesa e qera marrjes, që është gjithashtu një shërbim që është goxha e kërkuar, por që gjithashtu kërkon që ne të ofrojmë çmime sa më të mira në mënyrë që ta bëjmë vendin sa më të rrejqës. Zyra e konsulencës së pasurive të paluajshme ofron sot mundësitë më të mira për të investuar
ku duhet dhe për të realizuar procesin sa më lehtë. Ne si zyrë jemi munduar, si zyrë Synergy Real Estate Albania, jemi munduar që të ofrojmë një shërbim sa më cilësor, si në këmbështrimin ekonomik, duke i bërë një analizë qartë ekonomike klientëve që në fazat fillestare për gjitha kostot që përmban një transakcion, edhe në këmbështrimin ligjor, duke i bërë një analizë të plot ligjor e rastit, në mënyrë që ato të jenë sa më të qartë për këtë problematikë.